Përballja e boksierit me origjinë shqiptare dhe djalit të kriminalit famkeq serb Arkan duket të jetë shumë afër, edhe pse për shkak të pandemisë nuk ka një datë të përcaktuar. E planifikuar të mbahej shtatorin e kaluar, por e shtyr disa herë. Ndeshja e shumë pritur do të mbahet së shpejti, deklaroi boksieri shqiptar Petrit Mazrekaj. Boksieri me origjinë nga Gjakova me 17 ndeshje në ring pas një humbje, po përgatitet për atë që ai e konsideron ndeshjen më të rëndësishme të jetës së tij. Ai do të përballet me Veljko Raznjatović, djalin e kriminalit serb Arkan. Mazrekaj u shpreh se kjo ndeshje do të zhvillohet, por pa vendosur një datë. Kjo punë, si për Raznjatović dhe për mua, është personale. Jemi në komunikim me menaxherin, trajnerët e mi dhe kampi Raznjatović duan që kontrata të zbatohet me patjetër. Vendi do të jetë në Gjermani, si që patëm në nënshkruar kontratën. S'ka lëvizur asgjë, më presion ka ai njerëzit e vetë se sa unë. Raznjatović dhe ekipi ti kanë tentuar disa herë që ndeshjen ta zhvillojnë në Serbi, por një gjë e tillë nuk është pranuar nga pala shqiptare. Mazrekaj në deklaratat e ti është shprehur se ai do të fitojë me çdo kusht këtë ndeshje, e cila më shumë se çdo gjë ka shumë krenari brenda.